Ambasadori i Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vlora Çitaku, është qelluar me vezë gjatë një aktiviteti në Denver të Colorados. Ajo është sulmuar nga një aktiviste e vetvendosjes, e cila ka quajtur kriminale dhe vrasëse, duke u referuar vdekjes në burg të aktivistit të kësaj force, Astrid Deharin. Sulmi është dënuar nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Fyra dhe sulmi ndaj ambasadores Çitaku ishte edhe një tjetër përpjekje e ulti e radhës për të dëmtuar imazhin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, theksoi Thaçi. Vetë Çitaku në rrjetet sociale theksoi se vezët nuk kanë vrarë kur askënd, por fjalët vrasin.